Reforma në drejtësi ka prekur dhe sistemin e ndihmës juridike. Qytetarët që nuk kanë mundësi ta paguajnë e marrin falas këtë shërbim. Julia Mulla, specialiste në drejtorinë e ndihmës juridike falas, sqaron se cilat janë format dhe si ofrohet ky shërbim. Përfshihet ndihma parsore dhe ndihma parsore është ai shërbim që konsiston në dhënje informacioni mbi sistemin ligjor të Republikës së Shqipërisë, mbi çdo akt ligjor në fuqi. Ofrohet këshillim falas, ofrohet gjithashtu përfaqësim përpara organeve të administratës shtetërore. Ndihma juridike dytësore është shumë e rëndësishme sepse këtu flasim për avokat dhe përfaqësim falas në gjykatë. Ligji përfshin disa kategori përfituese. Mjafton që qytetarët të vërtetojnë se të ardhurat mujore janë nën vlerën e pagës minimale. Së pari janë persona cilët janë në pamundësi financiare, në pamundësi ekonomike, dhe ligje përcakton qartë se cilët dëtyuhen persona cilët janë në pamundësi ekonomike, dhe duhet vlera e tyre mujore duhet jetë nën vlerën e pagës minimale. Janë viktimat e dhunës në familje, janë viktimat e abuzimit seksual, viktimat e trafikimit qenieve njerëzore, janë të miturit, direkt përfitues, janë fëmijët nën kujdestari, persona të cilët përfitojnë nga skemat e mbrojtjes sociale, persona të cilët vuajnë në institucionet e shëndetit mendor. Janë dhe personat, sigurisht personat me aftësi të kufizuara. Janë disa institucione që ofrojnë këtë ndihmë, ku përfshihet Ministria e Drejtësisë, disa gjykata rrethesh, disa klinika ligjore në Tiranë, si dhe janë autorizuar 12 organizata jo fitimprurëse. Ndihma juridike falas ofrohet edhe përmes platformës Juristi Online dhe numrit të gjelbër 0800 10 10. Fatmir Muça është një nga përfituesit e kësaj ndihme dhe për Euronews Albania ai tregon rastin e tij. Kam aplikuar për të bërë dokumentet e shtëpisë edhe të tokës njëkohësisht, dhe më thonë toka jote që ke para shtëpisë në fshatin Marikër është e bllokuar. Figuron një zotëri nga Vlore me banim në Tiranë, që kishte emrin, mbi emrin edhe emrin e babës, po thuj se të njëjtë me mua. Nuk kam pas lidhje asnjëherë me këtë bank, dhe sot aktualisht unë dal debitor. Më thanë që ka një zyrë juridike ndim falas, më ka këshilluar duhet ky dokument, më ka bërë një kërkesë për të drejtuar Ministrinë e Drejtësisë. Unë jam shumë i kënaqur me këtë shërbim. Specialisti i zyrës së dhënies së ndihmës ligjore falas, Renaldo Abazi, tregon dhe rrugën që do të ndiqet nëse problemi i qytetarit nuk do të zgjidhet në rrugë administrative, por do të përfundojë në gjykatë. Në qoftë se zoti Fatmir është e ka të nevojshme që t'i drejtohet gjykatës, duke qenë se është një nga është pjesë e një prej kategorive përfituese të ndihmës juridike, duke plotësuar dokumentacionin dhe formularet e aplikimit për ndihmë juridike, do t'i drejtohemi gjykatës. Zoti Fatmir do të marrë avokatin falas i caktuar nga dhoma vendore e avokatisë Tiranë dhe nga drejtoria e ndihmës juridike. Në periudhën janar-nëntor 2020, mbi 3500 qytetar kanë marrë ndihmë juridike parësore falas, si dhe janë dhënë 140 vendime gjyqësore me objekt ndihmën juridike.